Šo kutomor. Češ ti opike za izmeju. Ka zyru šo kutomor. Pa sme pre tali për zyru me motor. Shkomor e se akoma nuk është zbardhur.
Hajde, Ozalju, ajde. Ma beka budke ćem zaljuva se te evda ćem saba. Mešim da je cimije. Vet, djali, mir. Mir, faleminderit, mir, poti svije. Ga uravijem kštu. Jotke ćem zaljuva. Kam duditi kam ikur ga uro. Po pse si škojn puntande. Mir, mir. Poron mora leji. Kam njal će spomam ban vendi još oko to mora. Mi je 50 kile misar. O mi je, o me vra. Da te thema mama pak. Po mos mo lut kështu. Hajde yrë të pish një kafe. Pi një froto më thuaj. Kan dy dit që fëmija së më kanë vë një kafshat në gojë. Mi je 50 kile misar. Se zalon më kej se sot se ke par kur o shoku të mor. Shko në depo të krakipi. Dhe pastaj të kura, zëllëm. Ti e dina duhet shpet. Ta ta qa borç. Sa ta qa i bupë në shpire të kura e ban frymën zaljua. Gjerë në lëntëri, ne fshat arsia keqe kemi shok të morë. Një ta kem që ishin mirë, ata mirë janë prapë. Beu bejqe dhe bejnë beti. Do t'a gjejnë dhe ata të vetën, Orzalo. Do t'a gjejnë, do t'a gjejnë. Po kur? Do t'a gjejnë, do t'a gjejnë, mos u bëj merak. Po shko, more, tani se na bëri gomari o borin me bajga. Po plesh, moj motër, plesh. Po si, po si. Mirë, moj, mirë. Që mundove? Asë gjë, mërë birë. Pije, pije se të bërë mirë. Faleminderit. Ska gjë, mërë birë, ska që. Nuk të le në rehat, mërë birë. Qështë kjo a vasë? Kanë halë, mëj kalije, zvinë nga e mira. Hale, hale, po, sytë nuk i kanë në balë, ti ke hale për vete. Unë gritë goni? Ja, tani do të zgjaj. Ti bëj pak të rana? Jo, jo, faleminderit, ja po bëj vetë, të nxere në zjarë kam. Sa herët kam thënë, mole birë, po të kesh në një gjë, në thuaj neve. Dy gra jemi, nuk në rëndon asë gjë. Mirë, mirë. Faleminderit nën kalije të lumshin duart. Të bëf të mirë të ke qenë nëna. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, bi. Mirë mëngjes, fatëm. Goni. O, Goni.
gazetenin başkimi, merni gazetine sokma. Merni gazetenin başkimi. Dat we maar een derde kant hier in de oren. Zot Jali, de Gjona po të eshqar da ullja e veshve. Do të më marrë gjerë kantjerën e urës tashë. Ka marrë rust, që po preta ti? Ja, që të më qojë Zot Jali gjerë në kantjerën e urës. Si thua, komandant, më qojë? Morë të të qojë sa tëmë si ti pëlqas. E pra, atë të themi dhe unë. Miru pafshim, rrës. Miru pafshim, komandant. Apo qka ca koltu këtë botë ky? Po të tashëre nuk të marë. Po me zorë tashë këti, viko që jenë në karotës të pëjnë. Po pse me karotës, zoti Ali, me mirë me makinën tënde. Si thua, do të më marësh apo jo? Po po qërë ke që ditë qëmë tjë. Interesant. E mëre komisht me lesh, do të më shpjesh në kantjeri urës e do të më sjedhësh për sëri. Dryshe nuk të ndaje mund. Po kam një pun me urgjensore, mërë veshtja nuk mërë vesht. Do të më marrësh e zbenë! Bizele. Bizele shoku tamam. Në mos erdhi gjë shoku Tomor? Po, erdhi. A ka mundësi ju lutem t'i thoni se e kërkon Rezbat Vraha? A dhe nga dreka, zëtë Rezbat, si gjithë tjertë. Pashtu e kam një punë. Shoku Tomor, Rezbat Vraha kërkon dhe kërkot me ju. Po, po, i thash, po, ashtu kam një punë, më thot. Mirë, mirë, si urdhërën. Besim, që e lartë të këshok të marë? Ju faleminderit. Hyrë. Ha? Po... Kisha dy fjallë vetëm e ju shok të marë. Në qofë se ka mundësi. Sasi. Po, si t'ju them, ashtu kotë shok të marë. Doja t'ju jepja diçka që e gjeta fare rastësisht në albumet tona. Është një kujtim i juaj.
mbani mend shoku Tomor? Atëre, më 1938, kur erdhët në ferë? E kisha lartë që kuri këtë fotografi, po nuk më kishte rënë rasti t'ua jepja. Sona ka gjetur njata, atë keqen. Aman, zotë jo rezbat. Ne i ka kafshuar gjarë pri këtë nusën dhe përna mbaron. Që mërkulli që janë ka. Në ndimoni, orë të keqen. Mos keni në ngjil perë, anë në qytet mos e qoj, ma. Këtu nuk kemi ilaqe për të punë. Në bërni në i derman. Në shpëtoni ka kjo. O, Lili, Lili, merë kaloshinën të qosh një cëmur në qytet. Dhe më që mundëm atëre që ta shpëtonim, po të skjethëm. Të shkreta. Tjetër, zoti Rezbat. Ç'kishit ju që kërkonit një takim me Doemos me mua? Po, si t'ua them, shoku Tomor, shtëpia jon i ka dashur dhe i ka ndihmuar njërzit. Kërkojmë të na ndihmoni që pushtet i ri t'jeti drejt me ne. Pse, pas ka bërë në njët pa drejt pushtet i ri me ju? Na kanë shtetzuar qiflikun dhe fermën e lopëve. Po ne nuk jemi si Vriona, si dhe si Bekir Bej Vlashuku që u bë bashkëpunëtor i Gjermanit. Pastaj, njërzit e luftës, ne i kemi ndihmuar. Shtëpin, Lativ Borës, ne apo. Se dhe i për të Shqipri luftoj, prandaj dhe Gjermani ja do gjithë vjerë. Pastaj, edhe juve, kemi vendosur t'ju ndihmojmë që të bëni një shtëpi si që duhet a kemi. Kush juve, zoti Rezbat? Po ne, bashkë me tregtarët e qytetit. Filantropët. Si mund t'ju them, më në fund edhe ju keni nevoj të jetoni si njëri me jetimin që keni. More, kush u ka shtrirë dorën ju, që pas keni vendosur në ndihmoni? Ne keq kemi qenë edhe më parë, pserët atërë toshit na shtëpije, na pasuri. Përse e bëni tani këtë gjë? Kur që n'ki bërë ka që bujarë, gjanëm?
Po ne shoku të morë, me nduam... Dhe gjo këtu, dhe gjo. Ti më thua, mi e fermën e lobëve dhe qifligun, dhe ne ti apim një shtëpit. Që kujton? Se bëjmë të regëti këtu? Për që njeri më ditë këni mua? Qifligun dhe fermën i mori populli, e jo të morë gjika. Shkoni dhe ja kërkoni popullit, po të ajavë merini. Po ju e dini që populli ju të regon grushtin. Ajde, qërohu këtej me gjitha të shtëpin të ndë. Shoku të marë, pa... Qërohu të thash, edhe mos guxo të vish më tek unë për gjërat këtila. E qartë. Pardon. Po unë, dërshmërisht, për të mire kisha. Si dole? Qysh? Nuk të dha asë në shpresë? Më nëzori ja, si qenë. Nuk të shpresë në dhe. Gjithë qka është erkot. Ne po na merë lumi. Një shprej e menë që urë thotë, arruaju nga zëngjini i ri. Kurse unë do të thosha, arruaju nga në mpunësi i ri. Ose nga dhe zërin, am dhja gaz e gjen belanzat, vete për dhe am qeni. Shkova, haj miru pafshim. Miru pafshim. Ajo, për ty, Lido! A, prestor, para! Hrës! Frenere keqe, avokat. Qeveria Tiranës nuk pranoj të zbarkojnë ushtarët englezë në portet tona. Kuptim si ti ruemi fortunës drejqit amë. Mirë, më mirë, po qeveria englezë e qëfar thotë? Apo i bëm peqe qeverisë Tiranës? Të shojim, të shojim. Nuk janë taj të thjeshta këto punë, zotë jam di. Unë po dalë. Tani gjithë shka që bëjmë ne bimë së për keqe. Do me thënë kërë sekretari ynë nuk merë pykë fare. Merë një loj pyke, po kur t'i vikoa? Shëkua Astrid! Oh! Vi se në erdhë. Po si e më regretari pushtetit? Mirë, si dukesh, shumë mirë. Si po të shkojmë punë? Po mirë. Ha? Tani si kur po më delë za frika. Ti frikë? Dëgjo, mos më thuaj më këtë fjalë se flasim dryshe pastaj. Ha? Po, për ndera Shëkua Astrid nuk paska që në letë. Paska patur 1000 yçkla kjo punë. Po pse si ke kujtuar ti se do t'ishte fush me lule? Për asnjëri nga ne nuk është e lehtë, po do t'i bëjmë gjithë ama. Shokun të marrë, këtu e kemi? Bashko ju prisnim, po ashtu i dolin punët, tani ju pret në zbyrë. Po mirë shkojmë atëm. E pim një kafe njërë? Ta pim, thua? Po mirë, nuk e ke keqë. Dyqanet i pas keni bosh. E fshejnë malin tregtarët, që të rritin shmime dhe tregut zi. Po ligi rekuizimeve që bënë. A e vonë zbatim ju e këtë ligjë? Vendosëm monopole shtetit për grumbullim në dhe shqitire në dritit. Kemi nëzirë disa urdresa, po vështire kemi. Po mirë më shoku Skënder, po duhet rrepsi më e madhe për zbatimin e gjitha urdhëresave që nxjerr pushteti. Kjo është më e rëndësishme. Atëherë nuk do të jetë kaq e vështirë sa thuat.
Nese, do të bisedojmë për gjitha këto. Atë kafe në nga e kemi. Ja, jo, atje. Po, shërptorët ku janë? Po, ikëm më shpetis, ja. Demonstrojnë. Mirë, shko në shtëpile, kjenëso. Po, lemë nga për kohë të në. E kështu duan ta? Të ropëto është në gorës në punë. Po, ti nuk e zënë kur punë me dorë? Po, ja, zura tani, të pleqeri. Shokull aty. Mirë, mani. Po, mirë, ja, shu, ekstra, ekstra fare. Vemi, im në një. Kërdo. Se më parë ke qënë zingunin mafti, dreqë. E po, më parës para e ikja vetë të të ruarë, shokullat gjithë. Po ta një mësove, ha? E po të remos nga helmet që të morën qiflikun dhe i ratet. E jo, zët, shokullat gjithë të atëm. Mirë, mirë. Po e i këtë lavë, te. Ajde, gëzuar. Gëzuar, gëzuar e të patë që mo shokullat gjithë. Të kejgjën, e. Popull shqiptarin i dhe ju me lere. Hajde, pilu e me taqën, e. Hajde një murim. Hajde një mur ka urë dhe derit, hajde një. Shefit, o shefit, o bjene të mezë të mori treqit të mori, që ke këta zorë shëjtani? Kama ja. Amor Larshov, si u shkon trektia? Ku ka trektia, shakullat? Trekti i thensë, sa për nëmbajtër frymin gjallë? Si të regoni këmbë, si gjarë për ju dera. Po bëni shqyrë që su përzvjet me Gjermani, se për ndërja me këtë ka bure, do të kisha shkuar në plumë të gjithve. Hajde, gëzuar. Gëzuar e të parë që më zëtë, një shoku le ati, do me the. Majde morali, mbush edhe një gotë. Ante more ju, pini mani nakes. Shqipërisë! Komandant
i përgjithshëm general kolonel Enver Hoxha. Siguria kërkon të drejtën e vet në konferencën e San Francisco. Kemi demonstrim që pasë. E shaj, shaj. Këtët kemi edhe dy gazetar anglesh. E të mësot demonstrojnë? Jo, kote punë njërë të dalim bëtua se shdo ditë. Shumë dhe. Kujdesi, dashur të morë. Punët janë tepër delikate. Anglo-amerikanët përgatisin kurthen. Armiqtë e brëndshëm po organizohen që ta përmbysin pushtetin popullor. Disave u marrin anën dhe me të mirë. Por, si shkon ai Latif Bora? Latifi? E pas tek po vija, prandaj po të pyes. A nuk po ja fërkojnë kratë pak si shumë bërgjezët e ti? Si të themë. Bët ka që mirë që erdhët. Kisha shumë nevoj të bisedonin për njësë qërë. Edhe mua kështu më duket. Dëgjo. Komiteti qëndror më nisi me porosi që t'ju kritikoj për disa lëshime që keni bërë. Raporti që keni dërguar kote fundit në bënd të mendojmë për gjera serioze. Si është ajo puna e tatimeve për fitimet e jashtëzakonshme të luftës? Po, komisioni tatimeve, si e shqyrtoj këtë punë, ishte i mendimit se udhëzimi qeverisë për këtë çështje nuk i prekte tregtarët e qytetit tonë. Ashtu? Udhëzimi ishte për tregtarët mëdhenj si ata të Durrësit, të Tiranës. Kështu jemi bindur edhe ti? Të them të drejtën, ne caktuam Latif Borën, kryetar të komisionit, dhe e pjetë mendjen. Po si ishte mundur të pajtohesh ti me një vendim të tillë që nuk tatonë asnjë nga tregtarët e qytetit? Jo, shoku Tomor. Ky është oportunizëm e rreziqe të mëdha. Edhe ju bët gabim që caktuat Latif Borën, kryetar. Menduam se e një mirë këto punë, prandaj. Po unua pa ta thënë se ati po ja merrnin krahë tregtarët, qysh atëre kur i dha ndihmë për të ndërtuar shtëpinë? Edhe nuk po heq dorë nga gabimet e vjetra.
Kujton se lufta u bë që t'ikin ca beler dhe t'vin ca beler të rinj. Edhe mua borqesë të m'ofrua një shtëpi. Të mos isha në këtë vend që jam, për ndër do t'a kisha vrarë qenin. E pra, ata i bëjnë sapet shumë mirë. Kërkojnë t'u komprometojnë sepse vetëm kështu mund të mbajnë gjallë. E shfar, me qëndrimet të tila do t'a forcojnë pushtetin popullor ne? Jo. Në asë një mënyrë jo. Dëgjotë më. Në mënyrë të prerë vendimi komisionit të mëparshëm të nxjerrë ti papërgjithshëm. Të ngrihet një komision i ri dhe tatimet të vijnë sipas predispozitave që janë caktuar. Për këtë u morën vesh. Tani le të kalojmë një çështje tjetër. Në kërkesat e fshatarëve për tokë. Komiteti qendror kërkon të hartojë një raport të ulësishëm për fillimin e reformës agrare. I kemi punët e shpeta të mëtë dhe nuk nga pretë kohë. Si pas porosis që nga patë dënë, unë i kam zirë disa shnime. Ajo puna e Bunat Saliut, si rezultoj? Ne u atërguam raportin. Dakord, po, ndoj një plus. Ka dan nga dimri me i grusht kriminelësh. Tani kërkon të mbleve të organizoj bandën. Kemi rënë në gjurën të ti. Sol Lili, na shtrokonak. Kush je ti, moj? Ket falja nga Bunat Saliu. Ka njeri brana. Zota përëni. Ju qenki vërtet. Sa po ndjeva që më lidhën qënd, me njerë mëndet e ti më vajti. Misiri bën këto punë, thash, as kusht tjetër. Ku është Bunaci? Mërë po ka njerë në këtë shpik të më thuaj. Jo, veç se të miti janë. Mos e bërë gjë me komunistët dhe? Me komunistët nuk bëhet sot Lili o Bunaci. Po, urdhroni, hajteni. Kësëm, dhe të ti Ramazan. Jarkoni shtëpime dhe miza më sëlvizë. Ju të tjertë, futu një përënda. E mërë e sotë Lili, më dinje të vdekur, he? Mos e rëmë të zotëj. Po, u bën kohë që nuk të kam para, Bunaci. Po, paska hyrë data. Të dridhesh? Dhe ti u dridhe. Por dhe frikësht.
Nuk ta bëjnë të gjatë këta, jo? Aske frikë nga komunistët ti ti bësh konak Bunas Aliut. O Bunas Aliut. O Gjani sot Lilit. Mo të mi me përtersë këto fjallë. Se diu se qëfar të. E po në të sendës qoftë. Nuk kam frikë. Hajde, hajde. Iq na u dhe shtro konak. Ja të kam gjetur Bunas Aliut. Këta shëndet të pare pi për ty, të paqi me jetë me ymër, dhe u bëft si na e do zemra. Solin e kemi ikë për kokë, në një lavë që i shpëton, mos ja dhere. Ja pra, shëndet i pare me fund. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Tani i tyti si i thonë, dëri dasëm dule shyti, hengri vetën e shta pyti, e ka për shok të tu. I paci për jetë, tiroj fëmijit e qka në shtëpi dhe u hapë që në përdozë. Hajde këzuar. Më të lumë. Tani i gjete fjalet. Me shta dini të gjithë se një këtu. Bunas Aliut nuk kanë për të kapur të devur. Se Bunas Aliut nuk dehet kur. Më do këndizem e këtë fjalë. Në shtëpinë e Sol Lilit nuk e gjenë gjë Bunas Aliut, sa t'i tjeta. Pijeni pra me fundë. Për këtë djalin. Ushtari Bunas Aliut në luftë kundër të kujvet. Apo të remesh, mara bisbiq. Jo, se Bunas Aliut nuk ka njëmi i kraj që të ruhej nga komunistët. E farëntuaj, po e kërcënojnë, e po e zhdukin fare. Atere do t'i bini kokës me grushta. Po kam varuar me të leja. Do një ndere ka të ndi lëvisni, lëvisni! Ne të bemi shumë, e do të tregojmë vendin komunistëve. Lëkuar për da uve të t'i bemi. Ta dini. A mërë e t'i djallë, a e gati t'vish me mua? Merë, merë! Êshtë i mbiraj, dhe nuk më tërpran. Do t'vi, se kam një gjak për t'marë, ta t'im vlaj. Ose më kujto asilit vërtir. Bron pra! Me fund! Që nese nësa bashku në komandën e divizionit e lejmero për mua. Së vej që kisha më bërëm Bunas Aliut me 7 vetë. Erdhën me forësë, thuj. Më morën edhe një djallë. Po si ta bëj këte, more Bunas? Nuk shijet minar janë thesë. Ne të kemi martë të birë. Më mirë shkoja, thuj, u vetë. Po të thënë nga jam bajten, andej nga pyët e gjina rukës, thuj. E të mira. Për djallin më s'kime rakë. E të mira. Si t'ja bëjmë e Sulo Zenelin? Pse? Më tha se më përretë në shtëpi. U bënuam shumë. Dhe jo, ham me shtë ndodhe të kun. A jo. S'ke ku e gjenë Sulën këto? Sulën? Pritë kur t'ne ke zënë i pusi. Ti e një Sulën? Po, po. Gjithçka ka filluar të rindërtohet. Por më kryesoria është se populli ndjen si diçka e jashtëzakonshme po nis në jetën e tij. Po përmbyset një jetë dhe po fillon një jetë tjetër. Ec njerëz pa të lumë jemi ne që jetojmë në kohra të tilla. Dhe ne punojësit e partisë kemi përgjegjësi të madhe për çdo hap që bëjmë. Ashtu është. Bota e vjetër duhet të vdes. Dhe ne nuk duhet të kemi pikë mëshire për të. Sepse ajo nuk ka pasur kurrë mëshirë për Vegjelin.
ata na fërkojnë krahët. Disa duan t'i shpëtojnë fortunës. Ja për shembull Lativ Bora thotë se të gjithë popull shqiptar jemi të pasur dhe të varfër bashkë. Jo, kur jo, tatimet do t'i paguajnë gjë në 100, sepse ato para që kanë ja kanë vjedhur popullit. Le t'ja kthejnë tani. Ose di popullit se që bënë me tafës. Sulu, është? Na ka zënë pritë, të pashur. Më falë, Sulu. Ama, unë më kërë me jo gjinë shëtë ashtu. Si pse? Betat e dere shpisë. Kush më le të futën brëta? Po unë të thashit do të bënonë, ca. Mirë më vla mirë, po hajde gje e vetë fjallin me gruan time se. Mirë. Tëri heri kanë ngrohur gjellë dhe tani, 5 herë më kanë zirë në rrugë të të kërpojnë. Mirë, mirë. Vi unë doj autokritik për bërë, Jorgjis. Hajtë shkojnë. Shkoni ju, unë nuk vi. I thashe dhe shoku ta strit. Pas taj sonde më takon të mua, po ti dole mi shpejt. Kam ca pun për të bërë, pa do të vija dhe unë. Të morë, ma arresoj kë mua dhe, nëske që bënë. Shkoni ju, pa puna. Hajtë, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Goni, këtu qënë këti? Pse ka gjvonë? Po e mora unë të keqen, se u mërzit djali vetë. Mirë, mirë, hajde tani. Thuaj natën e mirë në Kalirë dhe të të fatos. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë në Kalirë. Natën e mirë të keqen në... Natën e mirë. Në, në, natën e mirë. Natën e mirë, mërë. Ti e ngre goni? Po. Detyra ti bërë? Mhm. E po mirë, birë. O, babi, të të fatë do më bëj një palë qërape. Mirë, mirë, flitani. Natën e mirë. Thank you.
Kemi ndonjë gjë të rënë? Ka edhe një fshatar që kërkon komandant. Mbase fletën me ju shokulati. Ka qenë një ngjesh i pret për komandantin, lajmëroi se nuk vjen sot. Të mirë, le të hyj. Si urdhon. Komandanti sot nuk vjen, prandaj do bisedosh me një shok tjetër. Ti e di, Mavetir. Unë të thash. Puna ime është për komandantin. Njësoj, Gjagja, njësoj. Edhe ky shoku nga të komandës është. Ti e di. Ah, halet e mia mos i paste dhe hasmi. Nuk ka qenë Gjagja i kur në përzira, po halli thuaj që nuk bën. Ah, që i preft kolera të ligjtë. E nuk në lanë rehat, jo. Këtu? A ty, trokit edhe futu. Pa që rapën. Hyrë! I gjene këtu e Latif. O, të pjekje së dojë. Po si s'me bajti me ndje mua shushë nëse në komandë është Latif Bora. Të prefë që a kallë, më nësë. Dhe. Po ka qënë të rjetë buri në bleqeria, Latif? Ullu, ullu. Urdra? Ullu! Si ke punë? Mos i paqa, dhe mos qafshë. Mos besi i gruar, zovë. Thuaj që farë halë i ke? Hatë ke që sëllë. A halët e mija që më marrë të lumi. Nuk përna lënë të hamë një kafshatë bukër e hatë. Nuk përna lënë që i shohë të rëndia me gjësej. Ishte punën Saliu veti 7 mërëm të kurët. Puna Saliu? A te më rëfërë si që puna? Më erdi katili. Më mërfeu dhe më thadë shtërë konak. Rovolin të koka më bante qeni. Qëfar do të bënja unë dhe qilimi? Në ngriu gjakull dhe nuk në lare hatë gjë o zotë në litare pafsha. Po nga erdi dhe shta? Di unë më relativ gjani. Emri dhe piu që i pashta rranëve. Mirë ato. Po me djallin qëpati. Qëpati që më nëziu faqe për të jetën, qëpati. Nuk më gofë fati likë me mu. Njëherë më nëziu faqe. Prap tani, pse më rezot? Pse orti që jenë e qjevë dhe i shefë të gjitha? Ajde më rethuaj qëfar kanë gjarë. Drejgjit më mori. Lidhi. Dhe më mori djali me vehte që e zënë që dënesat e një plaku e mos paf të ditë bardhë kur në sy. O do të vijë me mua, tha, o ndryshe do t'ja hedhë trut në erë. Mbaja dorën të ligot asot. Më mori djalin dhe më nëziu faqe. Si t'ja bëjt ani? Ku të vete? Ku të mbëjt? Kur i ku nga ty nga jam bajti? Nga ana e pyjëve të gjina rukës. Të vej ushtëria tani, ati e zë kriminellin. Hamar relativ, pa më thua një fjallë. Se po mikën fiqiri që e presë përëndia judën. Mirë.
Futi pa i shojmë vetë në këtë punë. Ti e di ti ke qenë sot. Mos më marr me qafë qeveria, se nuk kam çfarë të bëj fatin tim të zi. Do të më dënoj edhe më dënoj. Apo doni të myteni? Një tjeta, më rëshok. Një tjeta. Gëzua shemi se në herdëm. Mos e kova që Andrea Gjarti? Po, si të them, nga japia, ajo Andrea Gjarti ja kështu si hunë, dhe në lakë dhe qime kuqë. Po, ele, ele. Vi me punë. E shikoj, e shikoj. Me makinu, shtarë. Mos i një gjeshë këto të morë. A i vetë. I ta marë, mira ta marë. Vetëm njëllu kam pakshë këto morë. Misë rarë. Ja, këteze kemi si pun kovaçane. Që pyët, kovaçani than që se kovaçris mund të bëshdojt. Po pse? A të pyët e myra më shoku të morë. Pa nuk është e se s'kemi gjyryk. Ka dy javë që më ngopi me lafe. Gjyryku do të vinga kuqova më thonë. Ca thonë do vinga lushnja. Që teri mathu bë për një gjyryk. Nuk t'i thejmë këto që të mërzis, po. Ja, qajmë halet. Se të tëra do të bëjnë, edhe gjyriku do të vijë, por jemi shtëpia e re dhe i mbajnë në sytë nga dera. Këtu more shoku Regjo punohet apo qëfar është bërë? Se marrë do të me mëndë se si do të abim urën për 60 vjetet e ditë. Të siguroj unë asë për 60 vjetet e t'javë jo. Në kam bajtër kohë atërë shë këto morë. Ka 7 ditje vetëm rrjedhë. Edhe kushtet teknike nuk i kemi. Kushtet teknike? Bie shi. Po, po. Edhe ne mba se e kemi fajetë. Do që ti kumandar është mirë të punë shoku të morë, për jaja dhe që nuk dim. Po nuk ka kushte teknike për puna, thënë, edhe ne i lam fjetore punëtore. Kush qenë këta që ju thanë se nuk ka kushte teknike? Po tekniku, a gjem kasua, a i di më mirë të punë. Këti i thua shiti shoku Regjo? Pa mere lopatën edhe nisu në punë, hajt ti i pari. Shoku do më morë. Avokat leqet i bëjmë më vonë, nisu të tash dhe leri latën. Dhe ato që thoni se punëtorët nuk punojnë, merin i prapa. Ne kemi luftuar me Gjermanin në mes të plumbave, e nuk përpuno kemi do të se bjen dy pika shi. Rio Regjo, për kokën tënde, aman, komunisti bjen pozitat e një. Mos të nëzhe shoku do më morë, nuk i kam hak të fjallë. Puna jonë, e imja, e jotja, e të gjithve tani ishtë atje, të kura.
zua shi shoku të morë, e me këmë të mbarë. Po si e, djali si e ke. Mirë, more zalo, po ti si ke. Mirë të ke qenë zalo, mirë, gjyna të qajnë. Po ju more shokë si jeni. Mirë, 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 mirë. Po në mbanë greqi, rovi. Lere, lere. Unë bëllë në brenda, në kalbi. Kemi ardhur për të punuar. Koha nuk po në mbanë. Por më ngjan edhe jemi dorëzuar. Po ç'ti bësh te lani tisurs? Nuk po na mban të shkret. Po na mban komo se do. Po na duhet urra vëllezër. I kemi dhën fjalën komandantit se do ta bëjmë për 68 ditë. Se ja, naftën e kemi në kuçoll. E nafti duhet gjithë Shqipërisë. Pa bereqeti duhet të vijë të shkoj. Pa materiale, çeresteja, një dynja punësh lidhen me urr. E pra, bëj Shqipëria e re pa urra. Jo vëllezër. Zbet, urat na duhen një saat e mparë. Prandaj nuk na ka hije të ngrem duart për pjetë pse bjen dy pika shimor e shok. Kur në kurës. Por edhe me detyrim nuk qojmë njëri në punë. Ju këtu jeni vullnetar dhe keni ardhur për një qëllim. Unë po ju them vetëm kaq. Troq mua beti. Punët i kemi keq. Prandaj, a i japim një sulm. Si partizanët. Si thoni. Shkojmë dhe ne.